Gjithmonë pozitive, jo për shkakun. Kryeministri Rama foli për pensionistët dhe pensionet edhe në podcastin e tij të së shtunës, kur i theksoi se qeveria ka një plan rritjeje domethënse për këtë kategori. Rama tha se ka vendosur hapjen e një korsie të re për pensionet, duke i dhënë atyre vëmendjen e duhur. Ne nga 2013 deri më sot kemi nxjerr nga Ezeza dhe kemi formalizu dhe kemi fut në skemën e sigurisë shoqërore 300.000. Kështu që është shumë, do me thënë se, por ka shumë akoma që duhet bërë dhe do duhet të shtym fort në këtë moment, pikërisht sepse kemi marrë dhe si tush vendimin që të hapim një korsi të re për pensionet, do fillojmë me një qasje më agresive në kuptimin pozitiv të fjalës për t'i dhënë më shumë pensionistëve, duke fillu nga bonusi fund vitit. Kemi një plan për një rritje më do me thënë se sa që ka qënë rritja nga indeksimi e tjere tjere. Kryeministri pranoi se pensionet janë shumë të vogla krahasuar me rritjen e përgjithshme ekonomike dhe se pavarësisht rritjes do me thënë se të tyre në raport me ato që ishin, kjo rritje është e papërfillshme në raport me atë çfarë ka ndodhur me pagat. Rritja ka qenë domethënë se edhe pensioneve në raport me nga ishim, por është e papërfillshme në raport me çfarë ka ndodhur me tjerët, me pagat, me ekonominë përgjithësi e tjerë e tjerë. Kështu që duam të bëjmë këtë gjë dhe ky është momenti për t'i thënë dhe tjerëve, shiko, kjo është gjëja që ne do bëjmë, duhet ta bëjmë, do ta bëjmë. Por të gjithë duhet të japin kontribut, sepse pensionet nuk janë si taksat. Nuk është se ka shteti një ark më vete atje që hajde se s'ka problem se i pagu shteti, po shteti nga i nxjerr pensionet. Pensionet janë skemë direkte e mbështetjes së atyre që janë punë për ata që kanë dalë në pension, dhe pastaj kur këta që janë punë sot dalin pension nesër, ata që janë punë nesër, do të japin në atë mas se cili që i takon të sigurimin shoqërore. Qofse ti do që ti fshesh pagat, ke një mi mënyra që ti fshesh dhe nuk është e lehtë për administratën tatimore që të zbuloj. Kryeministri shpreson se ajo që po bëhet me fiskalizimin me anë të inteligjencës artificiale nuk do të rëndoj biznesin me kontrollë e goditje, gjë që nga njerë, si që shpre aji, sjell më shumë dëme. Nuk duam nga në tjetër të rëndojmë biznesin me kontrole, me goditje, që nga i herë shumë të herë bëjnë dëmë se sa sjellin pozitivitet, sepse që taksira atë këtë ti që jemë regullë në gjitha, të të vinë kontrole, të kështu që besoj që do të bëjmë, pa tjetër, jo besoj, po nuk të sudo që do të bëjmë, kuptohet që tash, është proces.